Në më pak se 2 muaj, policia shqiptare ka kryer plot 50 goditje kundër drogave të forta dhe kryesisht kokain në të gjithë vendin. Ndalur tek statistikat e dënimeve të dhëna nga gjykata e krimeve të rënda, siç dhe shihni në këtë faksimile, nga 94 të dënuar për gjatë një viti, 24 prej tyre janë vetëm për trafikime posedim kokaine në sasi të konsiderueshme, ku përfshihen edhe 9 antarët e laboratorit Zibraka. Sasit më të mëdha, sipas operacioneve policore, janë kapur në Tiranë, Shkodër dhe Fier, ndërsa po ashtu i lartë është edhe numri i arrestuarve. Fillimisht, sasia më e madhe për vitin 2018 e kokainës do të zbulohej në Tiranë, në banesën e Devi Kasmit, pasi ky i fundit u ekzekutua poshtë pallatit të tij në rrugën Petrocani. Pak ditë pas kësaj sasie, në qytetin e Shkodrës, policia e shtetit nën operacionin e koduar kokaina në bashkëpunim me prokurorinë e këtij rrethi sekuestruan 2.2 kg kokainë dhe vendosën në pranga 7 persona. Në 15 shkurt, në bashkëpunim me policinë italiane, autoritetet shqiptare pas arrestimit të 11 personave në kuadër të një grupi kriminal sekuestruan plot 4 kg kokainë. Ky operacion u kodua nadir, ndërsa droga ishte edhe për konsum të brendshëm dhe për të trafikuar jashtë vendit. Një tjetër operacion në sasi të konsiderueshme kokaine ishte edhe i koduar i high class, ku me cilësinë më të lartë që ekziston në tregun shqiptar, 1.5 kg e dy trafikantëve nga Durrësi u kap në zonën e bllokut këtu në kryeqytet. Kjo kokainë ishte furnizim për lokalet e natës në ish blok, aty ku pas përzierjes sasia trefishohet dhe tregtohet me çmim nga 70 deri në 100 euro grami. Një tjetër operacion, këtë herë i koduar White, është zhvilluar edhe nga policia e Fierit, ku në pranga u vu 27-vjeçari që po shpërndante 22 doza kokainë në qytet. Fund shkurti, për herë të parë në historinë e vendit dhe pse për drogën, laboratorët, kokainën dhe heroinën në Shqipëri flitet jo pak, sekuestro rekordu bëm 27 shkurt, ku në trailerin e bananeve të kompanisë Arbri Garden u gjetën 613.35 kg kokainë e cilësisë kristalë.